Pasaporti e Macedonisë është shumë shlehtë për me udhëtu. Nuk ka nevojë për vizë. Ti e pas këtë zgjidhën liberalizimin. Ti nuk e di. Duda, ku ka më shumë ti komuniteti juaj nevojë që ti jepet për krahje? Në çfarë fusha? E parë, do më thonë, moralisht, me emocion. Do më thonë, është shumë rëndësishëm, do më thonë, për se cili Boshnjak me ndjej se Kosovo është shteti i Boshnjakve. Do më thonë, une shpesh, do më thonë, jam ofendum, do më thonë, ofendimi maj madh për mu është, nëse une folim për shemë të gjuha Boshnjakisht me asistente në për Prishtinë dhe kalon një person ka thënë, ti e shkia. Për shemë, për mu është papranushëm, une nuk e pranoj këto. Veç gjuha sërbo-kroate, do më thënë, ndoshta është adin si gjuha sërbe ma shumë, për prapë se prapë edhe na jemi të shfrytëzu këtë gjuhën, do më thënë është gjuha bosnjakisht, bosanski jezik, cili është shumë, do më thënë, afer e sërbis, për nuk është sërbisht. Edhe, do më thënë, e parë, na, do më thënë, duhet Kosovë, se cili qytetari Kosovës me ditë se na jetojmë këtu, edhe na nuk jemi sërbë. Në më thëmë, të është si hapin e parë. Masa ne është përkrahje në sistemi edukativ, në më thëmë, shumë është rëndësishëm. Edhe, në më thëmë, na me pas sa ma shumë kontakt me shqiptarë, sepse për nevo shumë rëndësishëm edhe me mësu gjuha shqipe, sepse kretë në universiteti këtu, në më thëmë, kretë rinia, mas shkollën e mesme, vinë në Prishtinë, në universiteti i Prishtinës, kur është ligjerata veç në gjuha shqipe. Në më thonë, për neve është prapë shumë rëndësishëm, a din me din edhe gjuhën. Gjuhën është ma lehtë për me su kur janë në kontakt me njërës, a din edhe dhe qështë. Në më thonë, kemi disa hapa cili nuk janë qaqë rëndë për shteti, për veç duhet adin një vullneti e mirë për më respektu. To që i thotë, Duda, si i shihni ju? Qëfar nevoja ka më imediate kështu komuniteti juaj? Për shkollim? Për qëfar mbështetjet do të duaj kishte më shumë për ju? Po në gjdo aspekt. Në gjdo aspekt, do më thonë, përgjithsi ka nevoj për mbështetje. Si e sheti, do të dojet të performoje më shumë të shqiptarët, për shembull, kishte koncertet për bashkëta? Dali bi vishë vëllë dhe se dhe budu shu kontaktu sa Albancima dhe pevat e zajtë, dhe dhivën të zajtë një qke koncerte? Naravno. Bilo bi mi drago, bilo bi mi qast. Në për kënga, në për kultura, në për kështu, njerëz janë të lidhë me zveti. Janë të lidhë? Po. Po në politikë jo? Po në politikë, mirë jemi. Njëherë pozitë, njëherë opozitë, jemi të mu balansa. Por mirë. Një karakteristike e komunitetit juaj është po ashtu si e shqiptarve dhe gërbeti. Po. Ka shumë në diaspor. Po, ma shumë se këtu tash në këtë moment, për fatë keqë. Ma shumë atje, do më thënë kemi në shëqata shumë fuqishëm në Zhvicër, në Gjermani, në Francë, do më thënë, prapë se prapë ata kanë shumë emocion në Kosovë, edhe si cili prea ta ka bo shpien, është edhe të shqiptarve e njëjtë, ka bo shpien e ma 3-4-6, 4-4-6, është dhe ditë në vitë është këtu, por prapë se prapë a edin, do më thënë, qështë janë të bu pasuri atje, ata janë të investu në Kosovë e parë. Për shumica nuk kanë plan për në këthun me jetu në Kosovë. Shto është pika shumë dhimishme për neve. Ka edhe dëshira që të ikin të rinjët? Tash po. Dicush është atmosfera që është në Kosovë. Krejta ta po donë me provu që është atje. Por une mendoj se edhe na jemi të provu me ofru këtu tash në Kosovë disa mundësia, mos me shku jashtë. Sepse e din... Ndo shta është mirë në Zhvicër, ose në Gjermani, ose kudo, por kur nuk jenë shpi? Kur nuk jenë shpi? Kur? Mirë, Duda, falemderit shumë për këtë pjesë të partë e emisionit. Mi falenderoj edhe Gjem që ishin me ty, sepse në pjesën e dytë bisedën dhe ta bëjmë vetëm me ty. I falenderoj shumë për këngët që interpretoj. Eto. Pashtu edhe për historinë tënde dhe...